Ky dielli që po shkëlqen kaq fort e që ngroh kaq shumë, duke shtyr dimrin thuajse nga mesi dhjetorit për tutje mesit janarit, pikëzon gjithë. Veçanërisht të moshuarit e fëmijët që kanë kaq shumë nevojë për të dhe për ajrin, natyrisht në këtë periudhë. Por është anormale. Një anormale që mund të kthehet në normale për shkak të ndryshimeve të klimës. A jemi gati? Në buxhetin për vitin e ardhshëm kemi parat për energjinë elektrike, e cila patjetër që do të duhet në kushtet e mungesës së rreshtjeve. Por nuk kemi asgjë dhe nuk di se si do t'ja dalim në raport me bujqësinë. Na duhet vaditja atje, edhe uji është jetik. Në krahun tjetër, po thonë që dimri është shtyr, po nuk ka dalë, nuk është larguar. Atëra, jemi gati për të përballuar një dimër shumë tashpër me ngjarje ekstreme të motit, rreshje të jashtëzakonshme të ardhura në një fraksion kohë shumë të shkurtër e që shkaktojnë dëmet pa llogaritshme, bllokojnë rrugë, bllokojnë fshatra, mbi gjitha. Kryen probleme të mëdha me infrastrukturën, madje vështërsisht të rikuperueshme. Unë mendoj që këtë duhet bëjmë. Duhet përgatitemi edhe për dimrin që nuk po vjen, po që nuk ka higur. Duhet përgatitemi për ushqimet, për ilaçet. Duhet përgatitemi për gripën në rrugë, duhet përgatitemi pa diskutim edhe për spitalet, që në kushtet tilla ekstreme moti do të jenë gati për të pritur të smurët shtesë. Duhet bëhemi gati. Moti ka ndryshuar. Normalja po zhvendoset. Ne duhet i përshtatemi.